studio 003 për të dëgjuar Cakon dhe edhe doktorin që kam, Andi Nikonën, rushdimetarin. Dhe me që fjala para sa ta mbyllim dhe të ngjerem pak, të ngjerem vetëm me gocat, rushdi. Ky është momenti jot. Rushdi, të lutem më thuaj, cila është sëmundja, rushdi, të gjithë jemi kurioz ta dim, sëmundja që ty të shfaqet më shpesh në klinikën tënde, rushdi, këtu, diku këtu do të jetë, vazhdon të kesh klinikën këtu afër rrotullimit në te ajo, tek te Tiranë e Re? Apo kanë ndryshuar? Aty është. Aty është, vazhdon atje. Rushdi Metali. Cil ta dërgova edhe në opa, do të thënë ne flasim tek sa ko vazhdon me Gjorgj Solosin. Jo, ti jemi korrekt me po është e papërkthyer. Intervista e fundit, intervista e fundit e Sorosit. Është e papërkthyer. E ke në anglisht aty, në YouTube. Opa, është e papërkthyer. Jo, e papërkthyer, po shumë e kuptueshme. Do ja çosh pak Ledios? Hm? Çoj pak Ledios. Ja çoj zërin? Jo zërin, ja çoj Ledios. Ja çoj Ledios. Zërin e kran Ledios. Ta çoj atë numrin. Ke ti aty, çoj atë Ledios. Se ti e di që unë flas kur kot, po mos e kem nga 10 burime, unë nuk flas asnjëherë. Po këtu nuk thot jam për shëmbjen e Amerikës. Jo, thot Trumpin duhet të arsojmë para nëntorit. Po ajo që dihet, ma është e vjetër. Ai ishte anti-Trump, ajo dihet. Unë ti të kundështova termin që jam për të shumë. Po përdorim grushtetin, mo vëlla. Po nuk thot që do shëmbim Amerikën, sa kupton, ka një dyshim më. Ti e di, kanë tentuar për grushtetin me atë Matthew, ish ministrin e mbrojtjes, kanë tentuar të bëjnë grushtetin dihet. Po jo, mëse ministri i mbrojtjes doli kundër, se tha, i tha Trumpi, nxjerr ushtrinë aktive. Johnny, dhe rregullat tash, do flasim tash. Nxjerr ushtrinë aktive dhe me të vetë. Mesazhe pa fund, Cako, 80% e njerëzve janë me Cako më vijnë mesazhet. Ta dish ke një lëvizje, ke një mbështetje popullore pa parë, plakë, ta dish. Janë më shumë dhe... Por modesti e thotë, 100% me qatë. E kam thënë që do bërë 100.000 veta në shesh. Kur do e protestë e radhës? Sa po kryeministri të deklarojë që ne do japim fonde për gavin, për të bërë vakcinën për 300 milion vakcinat e para, se do japim këta fonde, ja, da të gjoshti, për 2-3 ditë. Do dalë, do thotë. Kush do japi fonde? Edhe qeveria tonë. Ku do japi? Është ajo kompania farmaceutike, ishte në falimentime, blevi për një 150 milion në Mosgaboj, blevi Bill Gates i para pakosh dhe quhet Gavi, dhe ajo po bën vakcinat. Dhe gjithë qeverit, gjithë që... O, ti, o, qa njeri, këtë më smuri... Mosë më rëzit, sa më rëzit, sa më rëzit, Dhe këta do japin lek gjitha qeverit. Sot kishë deklaruar Kontja, kryeministri italian, dje kishë deklaruar kjo presidentja e Bashkimit Evropian, që do paguaj Bashkimi Evropian shumë para për të bërë 300 milion. Do dalë edhe ky do deklaroj, dhe ne me njëherë do t'i kundërvijemi me një protest. Po nuk do t'a bëjmë ditjave, po do t'a bëjmë në bas dite, kur njerëzit jenë të lirë dhe të shikosh nga 600 veta, do bëjnë 6.000 veta. Nuk do e bëni ditjave, do e bëni fundjavë. Po, do t'a bëjmë në fundjavë. Kisha dhe një bas një televizion, se s'duat i bi reklam këtu, ekziston e dy javë para se të bëhesh e fushata, kisha dhe një bas... Fushata o protesta? Protesta jonë. Dhe kisha dhe në këshu, mund t'a them televizionin që t'a shikoj njerëzit që jam apo s'jam? Ja, nuk e mirë, nuk po e them. Kam dhe në këshu që kush do bas sa të doj që në datën 2 qershor që ne kemi protestën, o Luli, o Meta, o kryeministri do kenë një konferencë për shtyp. Dhe kryeministri doli në orën 12 konferencë për shtyp. Me 11:30 shkojnë në spital, më 12 doli në konferencë për shtyp që të gjitha mediat të ishin të fokusuar a kërë. Edhe prap kur të caktojmë në ditën tjetër, do një bas tjetër që një nga këta tre do ketë konferencë për shtyp. Pa tjetër, a dhja. Ja, mbaj me në... Ramsi do jetë, në sigur. Tashën, Obama Rama është panorama. Obama Rama është panorama. Mund tjetë dhe Luli, thua? Mund tjetë dhe Luli. Ministër Luli i bashkë. Po, ke të gjuar di Luli të dalë kundër vakcinave? E kam bëndi vetëm ke pushteti. Kur do të marrë një pushteti? Nuk ju intereson fare se do paksojnë 800.000 veta shqiptarë për 3-4 vjetë. Po, baja vakcinë. Luli tha, merë një vakcinë, dhe tha atje, të bitinë. Mire është pronë. Po, Meta, ke të gjuar del për teatrin. Shumë të shqetsuar për teatrin. Për teatrin, bërë mirë që doli. Mirë, shumë mirë bëri. Teatrin është krimi papaj, një dhe vetë lada. Shumë mirë bëri, po pëse s'del për vakcinën? Po kam frikë pra, kam frikë nga kabala. Po, a i thot, Meta thotë, unë jam kundër deep state-it, dhe dalë deklarojë të shi. Do lëmë një ditë shpegojmë kabala, se njështë dhe t'i gjënë kështë për të seriale dhe në fisi. E, kabala duhe shpegua me rojnë, vla.
Po, un... Po, jo sot. Arjan, këtë qështë e vaksinës, e kam takuar pare 6 muaj, 7 muaj, falenderoj jash maze. Për Vala Verde. Genar dhe dinin e ma. Ja tha shumë këto qështë e vaksinës. Një sekund. Mos mi, cako, Andi, falenderoj jash maze që kisha në studio, po ju lutë e lirë, do t'i gjohemi, do jemi prapër kontakt. I për cilin cakon dhe Andi Likonën zërën e zotrim me duratrokitje që i kemi në kompjuter. Jo, me dorë, zesh Covidi. Jo, me dorë. Jo maska, jo doreza, shkoni në plazh, edhe gjobën e Arja Çali. Gjë që ju thot qeveria këtu. E, Rushdi, para të shohim klipin e gocave, për ta mbyllur bashkë, do më thuash, cila është sëmundja Rushdi, se ti tani e ke tje kompjuter më vete, ke gjithë jetë një meshë të punë, cila është sëmundja Rushdi që të vjenë më shpesh në klinikën tënde? Pra, nga së thuash, nga të që, nga gjitha që ke ti, mund të më veçosh njërën që vinë më shumë shqiptarët, që të shërojnë, cila është? Po, duhet, po, kesh ko nevoj për kohë të mendosh, s'ka problem. Ma shpesh që vinë kemë, vinë për yndyrnat, veshë, për kolesterolin, bravo. Për lëkurën, këto janë ato që psoriaze, pra, ekzem, kolesteroli një? Lëkura, psoriaze, ekzem, e tona, veshë. Psoriaze, ekzem, dhe tjetër? Këtë vinë ka ushqimi keqë, nga stresi. Dhe tre, me qëmë të dy, dhe tre, dhe së mundi e tre? Po, ekzem, psoriaze dhe yndyrnat. Jo, po, një sekundë, të më nga trove. Kolesteroli është e yndyrnat. Po. Kështë mos më nga trove. Psoriaze është tjetër, ekzem është tjetër. Po, prapë dhe lëkurës janë këto. Mirë, vinë për peshën, nga që ushqen keqë. Obeziteti. Obeziteti. Po pse qesh më gjëna? Po qesh se më ka mua në objekt. Më ka thonë do psoj 15 kg thot për 10 ditë. 15 kg. Ti hajde të shëndosh. O tash hajde të shëndosh, se bësh sonida pul me patate sot, pul me patate. Po pse zë? Pul Roskoveci, pul e mirë. A ba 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 ba. Gjatë mirë gjatë vora. Pa pa. Edhe puding, se bota puding. Edhe puding. Pudingu janë kështu salçiçi apo jo? Jo, puding, puding, puding. Ah, pudingu më sjell, zama, ah, bla, dakord, dakord. Dakord, unë s'ka provuar asnjë puding. Po hajde mirë se vjen në shtëpi, hajde në shtëpi. Tak, ta që iku koronavirusi, kur dush ti, mere lakatarin, gjaj Zhaklin, ajnë të dy. Të dhime lakatarin? Po mersh, do marrë dhe për drekë, po, lajqë me si po e pretë. Po curin? Kur do vi lakatarin, thot, mere dhe curin. Jo lakatarin, lekatarin. Lekatarin, fa, lekatarin, Zhaklin. Se e duan Zhakun të lagjejot, e? E duan shumë, e do të respektojnë. Po do vi me Rushdion? Po e Rushdion, hajde me, po dhe që bëni një, se unë kam mund vëjt derin 8 veta, duhet e tavolina. Po më ngushtim mund bëjme 10 veta. Gjynar, gjynar, disa i mirë që është më salove. E, thot njëri që është papunë, që ka 3 vjetë papunë, bashkë në motën e vetë. Në mund më thuar që është këgjerime të zemër të madhe, që fton njerës e shpijet dhe pse është papunë e lëtina, dea. Është papunë, dhe thotë, hajde i në shpijet të hamë pulë me patate. Po, me gjërat mire, gjërat bukë, qatë këtë shpija, edhe qërshia, gjërat mire, qatë tjetë. Ja, na urdo. Ka i pasurit madhe shpitrore. Është i mirë, është i mirë, ha? E shiko pra që unë nuk gaboj asë njerë? Pa tjetë. Pa ky është njeri që s'jel vetën fat, apo jo? Të fut pozitivitet Rushdia, po ti nuk ruan fare. Shqiptarë sa shofin këtë direkt, më thonë, fillojnë, fokusohen aty ekrani. Knaqen. Shkrije fare. Dhe motra vete, shumë e papame. Shpërndan gjithmonë pozitivitet. Nuk kam është pozitiv shumë këtë njeri, unë e dua shumë. Pa dhe ti ke zemër të madhe, Çani, sepse ti i shef gjërat për te. Ne se të rëtë, Çani, Çani. Po jo më të duke si ku hedhi me e presin në shumë në bukë. Je i qilëtër, je shumë i qilëtër. Se kam thonë vetëm, më ka thonë i rëbushi. Po nuk jam bushi, ta shi qilëtër qatë ta. Po mësor për mua, jo të lutëm, se nuk jam unë. Nuk jam unë objekti, tu nuk jam unë, të lutëm. Rushdi, tre sëmundje, kolesteroli një, ekzema, dobësime, psoriaza. Një sekundë, kolesteroli një, obeziteti dy, dhe lëkura tre, lëkura, letë themi lëkura. Tani, letë i marim e radhë, Rushdi, para se të lutëm, sa ma i sintetike diti, letë a filloj me kolesteroli, më ba. Mjeku alternativ, Rushdi Metari, qëfar ju ofronë sot njerëzve në gazonë e lirë në orën 12 e 15 e 6 minuta pas mesnatë? Në fjallë, kolesteroli formohet veshin nga ndyrnat e qia, si omega 6, në këtonë, misri, vaj misi, vaj kikiriko, vaj pambuku, vaj lutë djeli, të e në qënë vajre industrial. Po jo buke misrit. Margarina. Po jo buke e misrit. Buke e misrit, jo, buke e misrit, po që nuk po nuk qeva më gjë, misrit është njëshi. Njëshi. Është shumë e fuqishme, ka shumë element. Po nuk qeva më gjë. Po nuk qeva më gjë. Po ka është nga fshata Tiranës, vështë ka akoma misrit që kam e majnë farën ata vidë mas viti, bio. Pra zakonisht për zakonisht pra kjo një dyrë që prodhon kolesterolin bëhet nga këto ushqime. Nga këto ushqime vesh. E formohen dhe trigliceridet, se yndyrnat janë trigliceridet janë më të rrezikshme se yndyrnat, se LDL-ja. Këto vesh formohen nga pesha. Sa më peshë keqja shumë mban dhjamin, mban. Më kupton? Po. Me fjalë këto
shërohen veshin duke zhduk gjithë tonë dyrën dhe këqia, do të fusim dietë, mos fusim me sheqerna, pijet, alkoholike tonë, direkt mërqia që bon, si sheqerin, si pijet, i njësoj i këthenë dhjanë direkt tonë, ashton në dyrënat. Mm. Më fetë do përtonim vaj në vullirit e ekstra virgin, po pa ngrof, do përtonim vaj kokosi, do përtonim vaj lini, vaj omega 3. Po këtë vajnë të përdojnë në fuatim, në shkupin të përdojnë në vajnë, si ta, të përdojnë në vajnë? Salat, kur bërë gjela, që vajnë, dhe thonë gjithë gratë, kur vike mu, do të torë unë gatu me vajnë liri. Vajnë nuk gatuat, gatuat gjela, vajnë nuk gatuat. Kur e kemi në pjatë, me shërë, kështë ftof është vaka, e atërë e hëndhën vajnë liri, ose vajnë lini, ose vajnë peshë. A ti thua që gjela s'duhet për me vajnë? Pa, si me vajnë, vajnë nuk gatuat. Aty ku do shutarën diçka, do shkruaj. Ç'është histori gjon? Vaka drejt Rushdiut, të gjithë tonë gatuajnë me vaj. I jemi vaj ulliri. Jo, po me vaj ulliri, nuk se kur nxehet vaj ulliri të kthehet në acilitet, ka të vërtetë Rushdiu këtë. Është shumë të vërtetë, po ka aq shumë informacion, saqë nuk i shkoqit gjërat. Na, kjo është vërtet. Nuk i shkoqit gjërat. Po sintetika është i madhe, sintetik prandaj. Po jo, po e jep shumë lirshëm gjërat të kërcen nga maja në maj. Kur kalon nga maja në maj, nga një mal në një mal, do kalosh një poshë në vellë, në fush. Jo, po dëgjoj. Të ngjitesh prapë te maja tjetër. Ti thua ta shpjegoj se pse nuk duhet përdorur vaj ulliri. Po, do të shpjegoj arsyet, reasoning, do të jetë arsyetimi, do të jetë arsyetimi shkencor. Është vërtet këtë që ndodh. Vaj ulliri është shumë antioksidant, përdor dhe si dac, e kupton? Në fakt vaj ulliri kuptohet kur e pim vaj ulliri, ndaj vesh, ke djegë fitolla djegë. Po, vërtet. Ke shumë antioksidant fuqishëm. Është gjë mirë, thuaj. Shumë mirë. Shumë mirë. Vaj ulliri do të rri vetëm ta kshovja drita e dhomës, jo e diellit. O trigjimon narsir. Mundoni temperaturë konstante më bëllë madhur në për to qilarët. Të vaj ullirë, do them një gjë. Qeri është, qeri nuk është dakord me vaj ullirë, po do qeri nuk ka mikrofon. Kur të djek acidetet. Prisë së legenarë. Një do i them unë, se unë jam, yllja, do më hajdini, borshi hajdini, vaj borshi hajdini, kam familje që bëjmë vaj. Ne bëjmë vaj. Asi ne bëjmë vaj dhe unë jam biolog për këtë punë dhe di që për shembull, italianët kur e mbledhin ullirin, e mbledhin nga data 20 tetor. E mbledhin më përpara. E mbledhin akoma pjesë. Pa unzi. Nëse ne shqiptarët kur e mbledhin nga 5 nëntori më tej. Kur nxihet? Kur nxihet pak e bëra ashtu, pa jo, kur nxihet ka aciditet. Vaji më i mirë është extra virgin olive oil kur merret 20 tetor më herët pak më herët. Po pse shqiptarët e marrin të nxirr? Po shqiptarët jep më shumë vaj. Po shumë në Beratë këto e shohin ullirin kur është i mirë. Ai jep më shumë vaj. Më shumë vaj. Po shqiptarët jep më shumë vaj. E marrin sepse fitojnë më shumë. Po. Pyta. Po kjo është e keqe. Edhe kur të djeg nuk është e mirë që thotë. Ideja është ideja se gjon me një kur të djeg grykën, ai ka aciditet, nuk është gjë pozitive ajo. Kur të djeg, bëri gabim atë. Vaj, po jo. E bëri gabim. Ja dëgjoj, një sekondë. Vaj më mirë është vaj një varietet itali që kur e pi atë vesh këtu do të jep e man goj vajm, edhe kalltita vash avash tip direkt një tip një ndjeshmëri këtu ke fyti. Ai ka shumë antioksidant fuqishëm. Ne borshë njofi mirë ullirin, e shohim. Ne vajn ullirin, kemi letër vin. Il est vraiment Në fetë vaj, kur prodhohet vaj, bilavi do lem disa ditë. Por të rizurë të pyetje, si shmanget kolesteroli është? Kolesteroli shkosht duke shduk, duke nëzirë, edhe po përdorit i peshk. Peshk vaske e formohet kolesterolin për jertë, nësë kur tonë s'kru hamis deri. Se i thua vaske? Peshk vaske, nuk është peshk egrë. Po pëse i thua vaske? Pa shu qohen peshk vaske. Peshk rezervat, jo. Pa shu i qohet, dhe Sa fishë peshku egër? Peshk vaske. Tani imagjinoj gjithë një anë që ka sa peshë në vaska peshku. Peshk kalëm, koca për shumë kur i në rezervat në Pashali, në tek Ali Pasha, tek kështila Ali Pashës, sa ty ka rezervate, tek kështila Ali Pashës, në midis, midis që parojt edhe borshit, pashkuar në borshit. Në rjetën dhe të rjetën dhe. Aty ka rjetën dhe dhe hidhin ushqim peshku. Dhe rrisin në rjetën dhe i bëjnë 350 gram që dërin 400 gram. Që fryën? Dhe shesin kilën 7500 lek në verë. E bëjnë për fituar. Për ta fryrë qik dhe jo ka dhjam. Peshko më gjë që është? Po nuk është peshko më gjë, sa i ushqet, mirë ushqet. Ushqet, po ushqet me kimikate më shumë. Jo, nuk e di se Dhe sa peshku i egër kur kapet nga peshkatarët është më i vështirë për t'u kapur dhe është edhe më i shtrenjtë. Po peshku i egër nuk ka aq shumë detin, ashtu se kam keq përdorur detin këta. Edhe ky që është në rezervate, është mirë nga ndonjë të lëshohet. Le të lëshohet, po të ketë mundësi po i humbet leku aty se ka investuar. Po, ky bash problem. Ky bash problem. Megjithatë kur e ha më shumë i shishëm se na ashtu marrin peshk rezervate çdo ditë merrin kur ishin borsh. Ktu pushime në borsh. Sumri një sekond. Rushdi. Më thënë Peshku veshë nuk kanë vetëm marrësh peshk të madh. Një element ka si peshku vogël, si çironga, si peshku don levreku, një element kanë. Po levreku është vërtet që ha kauçuku, është një peshk i pa rekomanduar. Ja, kauçuku, ku gjetë kauçuku? Në vërtetë kanë për deta, po gjithë pistiqet vetë. Në vend të tjerë kanë gjetë levreku, Sri Lanka. Jo, gjithandaj. Levreku thon Rushdi, ndryshe nga gjithë peshët e tjerë,
është i pak shëndushëm për të ngrënë, sepse ka shumë qef të haj këto kauçuqet që gjëra kështu në... Koca ose telapja është e mirë? Telapja ose koca? Koca. Se telapja nuk e njëf, koca në dim. Telapja është një të gjë, po është në qëritit në Afrikën. Nese, po se, shiko, pyta nuk është si të pesh do të hamë. Korani është me i mirë. Jo, pyta është si shmangin kolesteroli për ushdiu. Pra ushdiu, thua, peshku një. Në fakt fusim peshun tonë, fusim tonë gjenë detit, fusim pulën e fshatit. Kupton? Arroret dashko, arroret. Një sekond, një sekond do të hap fjalën. Një sekond do arrat lajthjet bajamë. Po një sekond do mbaroj këtu që do japësh ti bësh të oponentë. Arroret janë më të mira se kanë. Nuk më dëgjon. Arroret. Jo, jam dakord. Po i thotë, nuk po i thot. Ai di po s'po i thot. Morë zotë. Po dorba dorë, sa po ngjas me mishin peshun, mas. Do japim me lek gjonat e. Je pa lek. Unë jam biolog, ja pa lek valla. Do më lësh ushdi me atani. Do ta them un kur kon kur ti bësh replikë ushdi, prit pak. Ushdi. Po pra flasim për mishin peshun tonë. Peshun vetë to gjeri detit ka shumë hekur. Gjeri detit. Nga numri 1 nga mishat. Bukur. Ne përdorim vetë në zog fshati. Mase fusim peshin, mase janë arra. Po mishi kalit i kalit, sepse super mishi kalit. Në Kazakistan e hajnë. Po në Shqipëri është shumë mirë, po kali nuk kanë në Shqipëri. Në Shqipëri nuk ka. Mish gomari, mish kali është një super. Po mirë, gatuan në Shqipëri mishin gomari kalit. Po pse? Është një fisje mund të gatuojnë kështu. Është tabu, është tabu. Bot salam shumë mirë tona mishikalit. Salam. Po salam. A ba ba ba. Mase janë arrat. Gjinafa vla gjinafa. Çani po pse ne të ushemi me kafsh kur ne jemi njerëz dhe ne duhet të ushemi me. Jo mua, rushdiut. Po jo gjë, jo me. U kam kohë që kam ai dorë nga mishi, po çon si ka thua. Ja pjesë njerëz që han mishin. Ja un bëra sa mishin tani, vetë përdorim arrat, bajamë, lajthia. Po çfarë? Ai pra doli, por nuk e tha. Se tha çfarë? Po pse jeni të gjithë vazhdimisht? Po rushdiu është zgjuar. Fal më fal, rushdiu është zgjuar, se rushdiu nuk na flet vetëm ne që sa mish. Ju vet njerëz në përgjithësi që duan mishin. Po tash dhe thot çfarë mishi do të hani? Po atë mos u bë për një, mos dito. Mirë. Se ti vetë vdes për mishin njëherë, ke pas mos anita. Apo ka thonë gjyshja mua se duhet hemoglobina, duhet hekuri, feros. Ndërkohë që hekurin e mish viçi, me nga spinaqi, me nga spinaqi do të. 100 gram mish viçi është e barabartë me 10 kg spinaq hekur. E tha doktori që ka kuruar babareshatin, i doktori iranian në Gjerman, te klinika gjermane tha. Sepse kështu, kështu kam thënë gjithjetën po në të vërtetë. Jo, jo, 100 gram mish e ma ka mësuar gjyshja mua që do. Jo, jo, kështu në splitter, please. Vogël, gjithë kam mësuar çdo gjë dhe fasulën me pak mish. Heu kam gjithë to. Ju lutem. Gjithë to vel perimet e shila, kupton? Po si po ta karrot panxhar selino, po ti bashkojmë to lëngjet e shtrydhën, ka shumë hekur. Selino, selino, panxhari dhe karrota. Super gjum bash gomari, gjum gomari. Nga super gjum gomari, më plaqse më shumë. Ka një shanemik, një person pilla për 7 ditë ngret. Nga të ke shtatë hemoglobinën, të shkojmë për e 14. Po që është gjëmbi gomari, një sekundë? Gjëmbi gomari është një ferre kuqe, bila që nga funi gushtit përdojnë që a farat zeza. A nuk ka lidhje gomari, fare si kafsh? Gomari, vetëm këtë ha gomari, se ka që ka gjunë e ashpër, vetëm gomari mund të hajtë. O çani pra ne vi. O çani. Një sekond. Primo një sekond. Morë ushdi, një sekond më sot. Gomari ha vetëm edhe gomari di çfarë zgjen. Gomari zgjen më shumë shumë, po pse vetëm shihni. Gomari di. Kafshët din çfarë han. Po patjetër po. Sa njerëzit janë larguar shumë. Dhe sidomos gomari ishte më shumë shumë gomari. Gomari dhia janë han ushqim, nuk smuren as han. Po sigurisht, i ke fazën elegante. Ha maja gjithë han. Ka një gomar obese se di gomari obese, janë gjithë elegant. Çani. Po po vetëm lopët gullosin plera. Po pra. Nga halli. Kjo është vërtet e pastër. Sepse jemi të rrethuar me plera, jo se nuk. Por ushdi, më falni se po. Gomari është sigurt që ha vetëm këtë gjëmbin? Jo, do ka vetëm gjëmb, ha maja, si puna ha ferra, ha kështu vetëm nuk ka, çka ka qenë gjëmbin. Jemi gomari, ha karrota, më mirë thaj karrota si lepri. Ha dhe mall gomari, ha dhe mall. Njeriu tash në vështirë ka ndryshuar. Jo, jo, por që çdo të ha njeriu ka drejt ushdiu. U mandaj po e çoj të gomari, pra. Ne do të hanë si çan kafshë. Pra ne mino çani duan shpretka më vllaçko, shpretka dhe të pak bëra. Shpretka janë shumë të mirë pra ne mino, se ne mino se kam pat maman se ka qenë shef e burimeve njerëzore ose që në kuadrin e të institucionit publik, dhe ishte pak anemike, ishte pak anemike. Me anemi jo të theksuar, po të lehtë, dhe çfarë donte hante shpretka, hante gjëra ashtu. Po provoj atëherë. Po pra, pak atë me limon. Shumë mirë. Dorme një për anemin. Kjo shumë një për anemin. Ajo është mënyra më barbare për ta marrë hekurin. Un kam 5 vite që jam vegetariane, kam 3 vite që jam vegane dhe është hera parë në jetën time që hemoglobinën e kam 13 dhe gjithmonë kam vuajtur nga anemia. Është okay 13. 13 është normal. Femra ka duhet më poshtë mash. 9-12, po të shkoj 9-12 është keq. Dhe duhet ta kuptojmë që ajo shpretka që ne marrim
Vjen nga një kafshë e cila është shyrë me një gjë jeshile dhe ka marr hekurin nga ajo. Atëherë pse ne duhet ta bëjmë këtë? Pra ham kafshën që ka ngrënë gjë jeshile kur ne mund të bijem shkurt ham gjë jeshile dhe marr hekurin direkt. Po, me hudra dhe gjë të dëgjoj fare, kam unë ajo gjë sot vetë. Nuk dëgjoj fare dhe vaj ulliri me majdanos. Nuk dëgjoj fare çfarë? Dëgjova prap se do të ham kështu këtë ashtu. Po si përgjigje? Po, o vllaçko, unë jetoj me Bibël vllaçko. Bibla thotë duhet hash këtë, duhet hash këtë. Po, atëherë jetoj me Bibël vllaçko. Bibla, Izraelitët ishin më të zgjuar, pse thanë do të hahet kjo kafshë, nuk do të hahet kjo. Se do të hahet kjo kafshë, nuk do të hahet kjo kafshë. Ja, një sekundë Dea, një sekundë Dea. Dea Srica. Juve pse jetoni dhe e bazoni jetën tuaj në bazë të një libri? Me gjithë respektin dhe të gjitha të vërteta që ka një libri tjil. Dhe shëndeti publik ka dalë nga izraelitët. Ata ja ka qënë parë që shpikën i izraelitët, shpikën shëndeti publik. Edhe për pasërti, për papasërti dhe për gjitha. Po njërzimi sa vite ka histori që existon? Dytronominë gjitha, janë jashtëzakonisht edhe priftrinë ishin të parët atë levitët që saktonin për lebrozën e për gjitha. Nga shqiptarët vështë 30 vjetë. Në shkuptim? Nga Pelazgët. Ne kemi komandu botën, nuk e dija i Amerikani. Se shumë Amerikan. Mësë zërë, mësë zërë. Mësë zërë, mësë zërë. Shqiptarë ka komandu... Kolesteroli, e, u shterua dhe një famnyre për sot, më përqenë shumë Dea dhe Eldina që kanë dëshirë të futen në këto biseda, bravo i qëtë se zaunishtë këmëtara s'kanë asim e ndim për asit tjetër. Ne futin proteinat bimore, si pasullet, bizelet, mashullet, bamjet. Igu, tani, se mundi a dytë pas kolesteroli që të vjenë ty në klinik, me shpesht apo themi, për nga prioritetet e smidjeve. Ekzema, psoriaza. Lukura. Po. Qa në dofë me lukurën në ti? Lukura nga qesh organi me madhe trupi, vështi të dushyre, kupton? Edhe me i dukshëm dhe me delikatë. Dhe, flasim prap, lukura qa do, dojë ndyrat mira, si më fel, arra ka ndyrën e mirë, ka proteinë e mirë, ka elementët. Prap, ti thua të ushqimet është gjithë shka? Ushqime është... Jo të kremrat. Jo, kremrat janë... Diferencinë e vetë, sepse kremrat që ne përdorim dhe gjitha produktet kozmetike, sidomos ferma që i përdorin me shumicë, kanë paraben, kanë silikon, kanë metale të rënda, kanë alumin, dhe ky është organi jonë më i madhë. Gjithë shka që ne vemë në trupin tonë, shkon në gjak. Pra nëse ti nuk do e haje një krem, atër pse jave trupet tonë? Fiksuar, dhe do të hamë gjithë. Minjela papajori, logjike kanë sakë, dhe nuk njofin kush janë skenstarë dhe vërtet. Nga që bëjt pa qavure, pa shkenstarë... Nga duhet dhe mendimin alternativ i kënarë. Duhet mendimin alternativ. Sigurisht. Pinela Papajorgji, dermatologu më i mirë që ka patë Institutit Shëndetit Publik, profesor doktor, ka shpiku një libër për kandita mukozën, ka shkruar një libër në vitin 72-74, tem kandita mukoza, myku trupit, kandita mukoza. Edhe? Është domethënë është fangës, është fangës, është kërpull, myk, është myk, kërpull. Dhe ai te libri thoshte, thoshte recetat e çfarë lloj pomadash duhen bërë për trupin. Bënte pomadaj, atëherë me receta, me glicerinën, me glicerin, baza ishte glicerina. Edhe? Dhe bënde i bënde vetë, i kryonë në Institutit Shëndetit Publik vetë, si që shë aloe vera shumë e mirë, aloe vera shumë e mirë. Aloe vera, glicerina janë shumë mirë. Dhe i bënde vetë pomadë që shëronë të dermatologjinë, egzemat e njerëzve. Po ku nuk jetë akord me Dean pra tani që të japim një sens bisedës? Sot, do është bërë farmaceutika dhe kozmetika janë nga bizneset më të mëdhaja. Dhe duke bërë që është gjithë e imashë... Po biznese po mëlla, po a bëjnë mirë apo jo? Jo, po nuk bëjnë mirë, aluminje këtë nuk bëjnë mirë. Së bëjnë mirë, pra i dakord me Dea. Po duhet që është përbërësit në të qanin. Po përbërësit në të edukuar, që janë kimisë. Mashtojnë, mashtojnë. Kamë kimi organike, e shë përbërësit. Ti e brigam në kimi. Po gjitha aluminje, po gjitha problem, ose bleja të, e shopun atë. Alumin zirkonium quhet, alumin zirkonium, edhe edhe ilaçi kanceroz. Edhe ilaçi që merr para se të moli ti, momentalisht ti jep qetësi, por nuk është shëron. Edhe para të moli kanë dy po. E dëgjosh ata ti Eltina, dëgjon çfarë thon? Jan dy smundi që jep njëra e para të molit, tjetrën e jep aspirina. Duhet një ilaç që ti përbër i të dyave, aspirino para të molit. Një sekond, Rushdi. Dhe atëre për lëkurën, vëlla. Më fjalë. Ne gjithmonë veshë njeriu do të hajt paktën dy vakte ton sallat, perime, zazavat. Po normal. Frutat të hajt sa më rrallë frutat, frutat të hajt plota, nuk shtyrë dhe frutat si mund të përdorim. Frutat të hajt bashkë me lëkur, bashkë me farat. Më farat mollë të shashe fuqish me koncentruar elementet ca, po të mbillim ne rritet një pëmë përna. E vërtet është po. Ne hedhim farat poshtë tona, lëkura. Lëkura ka gjithë elementin, si bëha karotës. Karotës hajt mjë lëkur, ka fibra, me fjallë. Duke u shynë vetëm veshë do të përtypim mirë që elementat se nuk janë dhëmbët stomak, do për gjithmonë do të përtypim mirë. Do të kur të ham ushqim do të qetësohemi, të jemi të qetë. Jo ta kemi menë ke puna ke kompjuterit tonë. Mindful eating quhet. Po lëkurën çani shumë të mirë janë dhe karrotat, beta-keratina. Beta-keratina është shumë e mirë. Tani beta rrugëja po çfarë po ka drejtë. Dhe nëse bën një përbërje karrota është njësoj si gjaku jon me si puna që do të duhen dy fjalë ushqim. Të bëjmë për sy do çani, të bëjmë mirë për sy beta-keratina. Ja fjala më të lutem leta më rrugëjë. Nuk ket sasi dhe karrota sepse ka probleme. Se është kohë rrugëjë. Një sekond. Ne jemi vdik komplementar, por rrugëdiu është kohë rrugëdiu kjo. Yndyra veshë më e mirë, ve yndyra do të sasi më e madhe ke trupi jonë. Do të 6-7% energjisë tëme do kemi nga yndyra. Se truri jo nuk do sheqer. Truri jo yndyrë është ona. Fel kush fel
duke marrë ndyrë të mirë dhe pasurim lëkurën. Lëkurën, fëtyrën tona, organizmin tona. Femrat duhet 2-3 herë më shumë ndyrë për, se meshkujt. Që të lindit. 300 kishe gliceride, 3 gliceride, se janë 3 dhe 3 gliceridesh. Në kimi organika edhe do të di edhe emrat. Për lëkurën po flasim. Për lëkurën dhe 3 gliceridet, kur i ketë larta 300, i ndyrnat, pra i ndyrnat, kur i ketë larta, edhe LDL-ja, low density kolesterol, kolesteroli me densitetin e ullit, i keqin. LDL-ja. LDL-ja, HDL-ja, high density kolesterol. Është i miri. Është i miri. LDL-ja, del shumë e lartë, del shume lartë. Nga ndonjëherë nuk lexoj dot. Me 300 kur i ke triglicerid, po LDL-ja del shumë e lartë. Dhe për ta ulur kolesterolin të lartë. Jo, do e lej dhe pak dhe pastaj do të ndër me magnez. Me magnez, sepse truri, sinapset truri nuk është kundër ushqim ato i thotë. Nëpërmjet magnezit, po jo nëpërmjet yndyrna, se yndyrë bën skleroz, ja fut kodaj. Të ke sa më shumë yndyrna koka thotë, të bën skleroz valla. Gjaku do oksigjen, gjaku do hemoglobin, që s'ka lart, do glukoz do mëngjes. E cila dhe aminoacide? Jo, aminoacide është glukoza, po çfarë? Jo, dhe aminoacide. Proteina, aminoacide, proteina. Glukoza, çose biokimik. Dhe glukozat duhet të jetë nëpërmjet frutave dhe jo nëpërmjet sheqerit. Bob Stewart, Robert Stewart, Bob Stewart, biokimist nga John Hopkins University, në biokimik, tas biokimik thoshte, çdo mëngjes, nuk dëgjon asgjë. Me diçka të ëmbël thotë. Për shembull, nëse bën kafe ose çumsh një gotë çumsh me sheqer pije thotë, ta zgjosh trurin, ta zgjosh trurin, ose me mjalt, ose me reçel fikua, reçel qershie. Po, duhet di çka bukë gjatë për reçel. Edhe po pse bën reçel? Po jo, po janë të gabuar. Glukoza, se truri ka punuar gjithnatën. Truri punon gjithnatën. Ashtu që duhet ta qetësosh trurin. Bie, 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 shtypi zonë. Pa do të shëmonin të mbytë dije, po si them do. Po, i ke dije, po mund të thosh gjithë javën tuaj atë. Për këtë mos konsumoj sonë, do konsumoj çdo javë me këtë, sepse po dëgjoj prallat këtu tash. Mbushet me yndyrë nat truri thot. Yndyrë bën skleroz. Nuk mund të jem prallla kur katër persona janë gjatë trashëgurit. Një sekond më vas, 30 sekond. Ore u shdi. Pyet kolegën, pyet këto ditë, s'jam në ligat. Po yndyrë më duhet magnez më për sinapsë. Shikoj, mendoj që jam po folë tani ditë, folë do lësh atë të flasin original. Po mos u bësh kom, mos u bëj invazor. Muam më duket deri diku absurde që ne. Jo, të lutem. Mund të thuash ti që thotë Genardi, dakord apo e kundër? Shikoj, un jam absolutisht kundër sepse të thua që duhet glukoza po, sheqeri është më e rëndësishme për sistemin sepse ne funksionojmë që lizat funksionojnë me anë të glukozës. Mm-hmm. Por duhet të jetë glukozë nga frutat, glukozë nga gjëja natyrore, jo sheqeri për punuar. Këtë që thotë Rushdi. Fruktozë. Fruktoza është baza e kancerit. Do të shpjegoj që nga. Jo, s'është vërtet. Gjot, gjot. Sukroza është baza e kancerit. Sukroza. Jo të gjithë një kohë. Stop, stop, një sekondë. Rufiana Rushdi. Elina, mos u mbivendosni. Nuk ka kundër shumë, gjodhë, gjodhë. S'po flas fare. Trupion nuk është, është aq inteligjent, veç kemi laborator, kemi vetë sensor, kemi çdo gjëne, problemet trupion. Mërçia, çfarë bën mërçia? Fabrika biokimike. Mm-hmm. Atë ndyrën që merr të pastër ti, më kupton, e kthen sheqer, e kthen glikogjen, e kthen energji si karburant, e kupton? Nuk ka nevojë ti të marrësh sheqer. Nuk do që lidh, nuk do truri on sheqer. Do një ndyrë të mirë, do një ndyrë të mirë. Se këtë mëllësia, këtë në pankreasi, vlaçko, këtë në glikogen, pankreasi, të glikogen, këtë në pankreasi. Unë mendoj këtë gjë. Një sekund dea, një sekund dea. Ka mund të tirësh njëzë të flasin, se po ju në zhjetë. Po vlaçko, janë pasak. Po mirë, mendimi ju, në lejot, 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 në Ti një dy dominon njerëzit. Plak bio mjeksi, plak tart të vlaçë për këtë punë. Kam studiuar më gjatë. Do më lësh. Kam startuar tu. Do më lësh të moderoj më shumë. Po ç'është problemi pra që njerëzit tentojnë të bëjnë. Po që kanë vështirë me ty. Po ti do të më shbindesh mua. Robota të dibra. Communication ti as o vlla, ana komunikimi. Po ti s'po më respekton mua. Po jam po bëj debat se flet ka sa gjëra që. Po po bëj debat në një komë të tjerë që flasin nuk dëgjohet. Okej, okej. Po do të thënë vërtetën se kur nuk po të vërteta jote, jo jo vërteta e gjithshme. Ajo është vetëm vërteta jote. Në televizion ta verifikon se është. Mora gjëra. Mora gjëra. Nuk ekziston e vërteta më. E vërteta është thjesht e tillë vetëm në skenë. Bravo. Nuk ka të vërteta në jetë vëlla. Harohet. Keqë online, po ti je vërtet, i përdi, personi është e vërteta, vlaçko, ti je vërteta. Si po thonë? Je i bërë, vlaçko, je i bërë. Êshtë iluzion, o Genar, dhe kjo që thua. Po ti je vërtet, o Genar, unë jam i vërtet, jam, që përshë ka që kile, jam i vërtet. Po jo më ka e gabim, është iluzion, më bërë. Nuk ta bëna jo, nuk ta bëna jo. Do më dig Mos ju mbi vendos të ftuar kur flasim. Më mirë ke drejt aty. Po si kanë drejt aty, më jo, është vetëm kjo them sorry. Po përgjigjem asaj që thot. Edhe një herë pa po do të jap punë, do të ora un përsa jam këtu, do të moderoj unë. Pra mbaron Rushdi, u them Genard. Okej. Dea, al po se ndryshe është tmerr vlla. Ndryshe nuk jemi në ekran. Pa. Jemi në kafen e lagjës poshtë që skuptohet asgjë. Pa vlla. Prandaj të lutem. Okej. Në qofna përsëri prapë të gabim Genard. Mirë.
Se mora vesh, se mora vesh. Të lutem me rastin. Kuptova, kuptova. Do të jap një majtë. Të keq online. Të du fort, të du fort. Gjona të mira, gjona të bukura. Ja, ne do të bëjmë pa fare, pa fare. Ile bëmo. Ile bëmo. Ile bëmo. Ile bëmo fenomenal. E kush është Shetjana se më shkatëroi? Dea. Dea, po Dea, po thoshi. Unë thoja që deri diku unë e shoh pak edhe absurde se si ne njerëzit kërkojmë mendime nga dietolog, nga doktor, nga njerëz rreth rrotull nesh, për një gjë që në fund fundit është kaq e natyrshme tek ne. Pra, se ç'a duhet ne të ushemi. Ne duhet të shikojmë një fëmijë të vogël. Nëse përpara ka një fëmijë 2 vjeç që ka filluar të hajë dhe të ushqehet, dhe përpara ka një lepur dhe një moll. Çfarë i vjen natyrshëm këtij fëmijë të marrë dhe të hajë? Kjo është pyetja. Pyetja tjetër është si është ndërtuar organizmi jon. Ne jemi, pra, disa kafshë nuk arrin të shohin ngjyra ose kanë të limituar shikimin. Ne arrin të shohim ngjyra. Ne na tërheqin ngjyrat dhe kjo është arsye pse shumica ushqimeve nëpër supermarketet që janë junk food, pra është ushqim i keq, vendosen me ngjyra pafund sepse tërheq njeriu. Pra, konflikti jon që ne të tërheqemi nga ngjyrat. Tjetra është aroma. Ne tërhiqim nga aroma. Pra, frutat kur janë në plotësinë e pjekjes në pemë, kanë një aromë që ty të tërheq. Po, mosik nga pyetja që kishim për ushdiun, po. Si të shmangim problemet e lëkurës? Dhe unë mendoj që problemet e lëkurës vinë nga sidomos nga metalet të rënda, nga metalet të rënda, nga kimikatet që janë të gjitha. Mëlçia është të thuash rezervati më i madh i këtyre gjërave që mbeten aty. Atje të gjitha atje mbeten. Dhe duhet se s'bën detoksifikuar trupit. Detoksifikimi i trupit ndodh me me lëngje, me fruta, me sallatra, pra duke evituar. Faleminderit Dea. Eltina. Jo, njëjtë mendim. A njëjtë mendim. Rushdi, je pro apo kundër kësaj tha vajza? Jo, un kam i kam grup to, i këtë to të dyja jashtë pyet. Po po, nisën po Eltina tha kam dakord me Rushdi un pa kurpar. Ai thot pyet çiçë u sa e pas për ti këtë këtë thash pa pa thon, apo thash ti atë gjithë. Atë po para se dy ditë mision. Atë gjithë gjithë. Ha? Se di, duhet të shkoj të mjekojm. Bësha ka. Besoj që po një pjesë, magnezumin po. Ja, pra, edhe kësaj. Gjithashtu. Po ne po mundohemi të shërohemi vetë pa ndihmën e mjekut. Po i bëjmë energjia më e fuqishme që ka vesh ka yndyra. Fel 1 gram vesh ka rreth 11 kalori. Vaj, është barabart me alkolin. Jemi në, jemi në 7 minutat e fundit, ë? Me fjalë duke përdorur. Po kam dhe vajzat e godojave në klipin e vajzave, sot vajzat edhe për klipin, unë kënaqem shumë. Ska gjë, kjo është temë që ne na intereson. Po jo vetëm kjo, po ju futet edhe përpara. Edhe debati përpara, bravo i qof. Ngjera pa fjalë me të dyja. Me fjalë, do të fusim peri me çata varre të neartën, duke futur ujë, duke futur ujë arën, bajamë veç ato shtojnë forcë kalorike dhe forcën veç tona minerale. Sa ato lëshën hence me bëhet gat fermenta, bëhen gat për tret, bën tom blan veç. Pse fitë vel, këto do të han. Ose qumsh bajamë, fut me bajamë sa. Po ti e kundër sheqerit apo i tha Gerardi që duhet të hedhim një gotë qumsh sheqer. Jo, edhe fruta do ham sa më pak fruta. Portokalli mandria janë trazikse këto. Kan pH të ulët, të përdorin limonin, citron. Ja, një sekondë, mos ditoni, mos ditoni. Jo, mendimi im, kjo është mendim i vendomas. Nuk kundërshton atë. Është vështirë më kundërshtosh mua. Se jo, po mund do të bindesh vazhdim. Unë kam provuar me trupin tim, kështu që nuk mund të më dalë si doktor përpara. Po të ke përdorur portokallin mandria, ta kalcumin ty. Sa po të jetë një diçka që merr ti në organizëm. Ato mund jetë mira, por ushdiu thotë kujdes sepse kanë efekte të tjera. Po varet sa mandarinë, sa si masë, masë. Ja varet kështu ta kuptosh. Ka djathë kalcium? Ka djathë kalcium. Një sekondë, do vim, do vim, por lëre më të dëgjoj, më dëgjoj të kesh argumenta kundër më bur. Shumë të keqe. Që është ajo mukoza, që është mukoza që unë nuk do t'ja kisha sugjeruar askujt që të konsumonte. Jo, po jo, s'po kuptove. Le mukozën, se formon. Po pse formon mukoza? Ti kupton se formon myku? Pse formon? Nga aciditeti. Nga aciditeti dhe sidomos nga këto djathrat. Po dëgjova. Jo, jo, dëgjoni rushdiun. Nga formon rushdiun. Okej. Dikur çoban dhe dike dy çani këtë më bën vesh. Gjyqi çan ka qenë çoban dhe ku merrte qumshin e dhive se deleve nuk e zinte. E ashtu ashtu e kam pas, po hajde futja kot. Nuk ka rëndë. Kishim në Spanjë për ditë jam drejt. Kupton, moment që ti e merr qumshin që nga dele nga dhia, vesh që është, në fel, e ka një pash afërsisht puna jon, 6.8. Moment që ti nuk e zjen, po e zjeva i bot direkt bot acid. Vdes mineral aciditeti. Duke marrë një diçka acide në organizëm. Inflamacion. Trupi jon për herë për të ngritur pH-n formon myk për herë, se na rrezon toka ne, se kemi 7735, se 45 e kemi pH-n. Moment që ne marrim të djathin qumshin me pH-n të ulët ose portokall një soj, ka portokalli me qumshin ka 3.6 ka një soj. Moment që ne marrim të vesh trupi jon direkt për të ngritur pH-n tash, se thirr kalcium me kocka, ne e merr kalciumin e djathit qumshin, nuk na jep kalcium. Rrëna me mollë që më thonë mjekët hak djath, hak... Ti duha që e merë, nuk t'i jep. Ne i merë, ne i merë në grabita në. Kërën së të përroz e që A pas, e shikoj që të bështu nga para kohë. Edhe psoriasis vjen nga... Pra, psoriasis vjen shumë nga parazitat. Edhe nga parazitat, pa tjetër. Me mund për parazitat. Po ja pra, po pse ku dështuat pra?
Po jo, për disa gjëra. Po për cilat për shumë? Portokalle dhe mandarina. Për portokalle, po unë shumë dhe qarë. Jo, e qarëmë, unë thashë nëse e përdojnë me sasit. Portokalle mandarina është një një, është lëkura super. Ata për të hudhë, lëkura është super, ka shumë element, anti-cancer. Portokalle dhe mandarina, lëkura, kurse limoni ka 2.2-2.5 pH-en, po kur binë organizim të tonë, këthejt në 8.8. Alkalin. Së e qitë rëku që ka shumë likopen, antioksidantë fuqishëm, që bëjnë për meshoj që kanë punë për postatën. Tani, Gennar Radini... Yndyra është baza, yndyra... Një sekund, Gennar Radini objekson. Ashtë objekson, borshit, lukovë, në gjitha pa fund, ka mandarina pa fund. Tani po të objekson. Mërimur të lukura, mërë bukë, së gjitharë, është dhju me gosa. E këtë që thashë, jam rekomendu. Lukura portokallë bëhet gliko shumë e mirë nga ju, gliko. Dhe ka meti shumë të mira. Tashi, mandarina me shkencë, mandarina është shumë e mirë për spermën e burrave të shëron smurin genetikë. A, i le fenomenal! Zire me Skype-at e jemë së në cikë këtu. Oja, mirë prej e takë, këtu se mirë dhëtë. Është pa parë. I pa parë. Ka drejt për të spermës meshkujve që thotë... Ja, fut kotë. Jo, se është me literaturë. Ka literaturë. Ka është me literaturë kjo? Literaturë e gjithë mashtrim e rena. Jo, nuk është me rena, është vërtet. Mandarina shëron genetikisht spermën e burrave. Sa gjëra thotë ashtu. Është literaturë, kam lexuar. E kam lexuar më vllaçko. Po ti do të gjallë në zonë gjëra. Studime më vonë që bëhen në PubMed në vende të tjera. E konsumoj mandarinën, po do mandarinë me fara, mandarinë shqiptare, nga borshi, jo mandarinë pa fara. Ky po bën reklam më edhe më shumë. Jo ty ta çero. Është shumë apo kjo bën më. Jo, është vërtet, është vërtet. Po po gjej, është vërtet. Dhe treta... Në Amerik nuk pash asë një gjë me fara. Kjo kujbo reklam farës. Jo, jo, farës. Se mundi atë tretë rushdi që të vjenë më shpesh në klinikë është? Vinë ato që janë obezëm, veshi? Obeziteti. Pa, letë di? Ja, së di, Amerikan. Mërse di, Bob Amerikan. Tamam, Bob Amerikan. Bob Amerikan. Ta shë njëri, veshi që është logikë shumë, këpton? Ka punën, ka familjen, veshi, ka shoqërinë, veshi. Shë vetëm veshi që mori 5 kilë tepër. Ja tash i mori 10 kg tepër, tash do të fuzi veten në alarm ai. Po. Se duke pas veshi, duke pas pesha mbi pesha është shumë më e vështirë, më e rëndë, thonë. Do ta marr kontroll veten tonë duke fut lëvizje tonë, hecjen tonë. Duke përtyp sa më shumë, sa më gjatë. Do të marrim diçka për para, bëllam një lakër. Sa gjys lakër, dy pesë karrota dhe marrim tas para duke patrizor. Vonohemi duke ngrënë. Ke pa nëse sa habuti bërbite telefonat largohesh ti, mas çeri 10 minuta, s'ke urimo. Kemi 2 qëndar, një ka uri, një ngopet. Do t'japin kohë, më sa më shpejt. Ja kjo është grupi 0 të vdes, ha me shpejtësi, me sekonda. Dea. Guilty. E shkri. Më na fika Dea se lezeshë. Po i tha, qumshi, po t'a pi qumshi, ke problem, po tha. Po nuk pi. A e fshati që duke, zdo kala uzo buri dhe dhe unaj, shumë buri dhe unë, zero pozitiv jam. Po e dim të gjithë. Zero pozitiv, vla, po ti e di. Tani fshati që duke, zdo kala uz. A e po të regon, kjo është shumë shnosh, kjo është shumë shnosh. Po dare mo, a i të jep dhe recetës e si? Po të njep recetë do pësojmë, bra. A bra, s'po i e. Do e lusht të flasim. Do e lusht të flasim. Ej, me një ku bërra me ty sot, do. Se anë i hertjeta mos më bikë të se, i do që dopsohet, do që ki vullnet, dona, nuk i thu që u dopsuaj, do që bëj punë vetë. Me fjertë fillon pilafi tonë, gjesi tonë me një protein, dona, se proteineve që t'jep kalori, po pra tre trupi do shumë kalori të tresi, këpëton. Në grupit zero i shkon pilafi mishi, këpëton, kjo që është vejtë e rea, mund përdori, vëtë mund përdori i dorë ara. Dhe në dre kjo, Po, nëse ara s'të mund të ha njeri u ara gjithë ditë më rushdi, dhe në cilë është receta, thot Gennardi, më qofte edhe për Dejan. U shimë për ndërak. Dhe ati, ti zemë të dopsosh më shumë? Unë, po. Por, unë me ushqimin kam bërë një ndryshim drastik edhe besoj që gjitha... Që ke qenë shumë e shëndër se kaqë? Jo, më thënë të drejtën, nuk kam qënë. Që dhejtë bugurose, u tonë? Nuk kam qënë, por... Qëfar ndodhi, kur unë bëra pra këtë tranzicionin, nga një dietë normale, një dietë që është plant-based, ndryshe, vegane, sigurisht që informacion nuk isha shumë. Edhe në momenti që unë fillova të ushqem vetëm me këto gjëra, trupi im filloj si duket kishte deficite të caktuara të disa lloj elementeve, sepse unë çdo ditë mësoja më shumë, dhe besoj që kjo shkaktoi edhe këtë rritje në peshë, sepse ti do të marrësh dhe të kompensosh ato gjëra që ti si merr nga anë të ushqimit. Fillon e kërkon trupi. Ertina, se ti për shumë gjithmonë kështu ke qenë, po flas me Dean. Ju për shumë, në vend të bini kaq gjatë që duhet të, edhe pse sjeni të zanatit, duhet të se thua jeni kështu, se të thonë self-made. Self-made. Do të shëroheni vet ose të shëroheni, do të rregulloheni vet. Pse nuk shkoni për shumë te rushdi ose ku do të te një rushdi që ju besoni, që të japin recetën me 5 fjalë. Pra dua të them,
Se gjithë kjo lodhje madhe dhe Eltina më tha për shumë, ne nuk shkojmë të shërohemi të njerëz tjerë, ne do shërohemi vetë pa. Dhe zgjedhim vetë gjërat tona. Sepse ne e dim fuqinë e trupit. Trupi ka fuqi të shërohet. Dhe në momentin që ti e vrej, trupi vetë shërohet. Unë më shumë kanë të shërohet vetë. Po pa kundër që sidomos ku bëhet fjalë për ushqimin dhe në një botë që ne përjetojmë, ka shumë informacion, që çdo vend që hap ka një dietë të re. Shumica janë budalliqe. Unë besoj që kjo nuk është një nuk jepet zgjidhja me një recetë as me pesë sentenca. Domethënë unë besoj që zgjidhja është e vazhdueshme. Individuale, individuale dhe do shumë. Vazhdimsi do shumë duhet ta nisë sepse ka me të huaj ta. Por edhe të huaj se shqiptarët s'kan lek tha. Është shumë i shtrenjtë. Kështu tharë është diçka më brapa. Ti e falas më thaj piketoj ti. Ke që vllaj, ha? Ai piketoj. Jo, ai piketoj sa bën të piketin e ka bërë. Na ordo tani, Rushdiu thot hajde se kam. I thash herë, herë që kalon thonë më bën bashkë motën ti do të shoj pa lek. Një kur, 10000 dollar një dukur. Edhe Sonida është. 10000 dollar një kur, po ku ta bën 10000 dollar? Edhe Sonida është obeze. Po Sonida ka nevojë. Po. Sa shkoj të rushdiu më brak. Na vjen rushdiu të shtëpia na urdhë. Na vjen ushtriu. Pra, jo vetëm që më falas, po doni të vitet të shtëpia. Po ti japi vetë drekën o vllaz. Ai të shnoshet e doktor. Ai zot haj më brak, ai nuk ka rushdiu. Njefti apo jo më rushdiu jeton me ujë dhe me ajër më brak. Nuk ka rushdiu. Tere, tere. Ja pike. Me ter. Pyte, nuk e shkon si jesh më. Po nuk e shkon si jesh më, shifja në gjurën e fytyrës, shifja barku s'ka farë, s'ka asgjë më vëlla. Pa i di se çfarë han, po si thot gjitha të vërtetë. Ka thënë gjithë shkëti, ka thënë por nuk e dëgjon ti. Ja, ara bajan me kafon vazhdimi farë, dhe dhe farë këngë, farë cies për pi, farë dhe apo. Vetëm farë arru di, vetëm farë. Ka të pjesë han mishë thash. E bëri keq për stomakun se doli ulcer stomak, doli kancer stomak. Megjithatë, besoj se të gjithë. Se ha vetëm ara bajam gjithkohës. Nuk do thash vetëm. Besoj se të gjithë bien dakord. Ara bajam është më parandorak, më. Jo, patjetër. Më i pasur më. Besoj se gjithë bien dakord. Jo, ara sallata shishi, shishi. Duhet ta konsumoni sepse ashtu ë. Kur bëhet djegja e ushqimeve, po. Gruri lë shumë mbetje, po kur ha ara me sallata me bajam me sallata. Po bravo, domethënë dhe ara duhet në sasi sepse ara ka yndyr gjithashtu. Jo, po nuk ha dot gjallë. Ha sa dush ara, po sa do më shumë 10 kokrëse. Po ajo pra ajo është, prandaj. Ngopet. Ngopet vesh. Kur kurizohen vesh sallatat, perime, zatavate vesh, vetëm ara ose bajame, bëhet djegje e mirë, nuk ka as mbetje. Si do djathi, si do gruri ton, gruri. Por është di, po më dëgjoj Aljanin. Kjo si thua këto lloj, si thua sakrificash në fajzat, edhe pse janë sakrifica, po në fajzat, mos eksagjeroj. Bëj nga njerëz të cilët për nga natyra nuk kanë lindur llupsa. Ç'ti bësh Gennardit më pas? Unë dua gjell vlla, po sa na gjell me lug, unë nuk ndajm, dua gjell vlla. Ne kemi vendi. Piuj, piuj. Ai e gjellën. Ajo ajo bëmi për stomakun, gjella se del jashtë, nuk del kap. Po pse? Ne kemi dy, një ëngjël dhe një xhin me vete. Vazhdimisht. Ti varet se u shenti kupton. Po u shëve gjellë, po u zjarri. Betashan, kemi edhe ëngjël me djallin. Betashan thonë këto vëlla. Le më tani, po pse më çaja Betashan? Njerëz mirë, njerëz mirë. Shumë mirë. Me fat varet çfarë çu shenti, do shoh xhindin apo do shoh ëngjëllin? Varet zjarri është po djalli me zjarri. Pra gjella gjallë kanë ardhur me ujë. Jo, zjarri, zjarri. Zjarri dëshon fumën kimike, dëshon veren, veren. Pa i shlups pra. A lord. Këtë është dia këtë duke të thënë. E shijoj me gjellën, e shijoj gatimin byrek me domate kur e bë Sonin në mëngjes. Bëre me çe me domate. Sa i mirë jer si kam dhënë. Po pëlqen, pëlqen konfidenca që ka, është shumë pozitive. Rushdi, lupsat nuk e fitoj dot kur betejën me. E ka, kuaj trun problemin. Në më kampanjë njësë i gatunin mjemë nga gjyshja më, në ramuazejë, në në mamas, mami vali, gatun dhe mjemë, gatunin mjemë më vlaqko. Dea strica. Gatunin mjemë me tradita më vla, me tradita vlaqko. Dea strica.